Mërgata zonjë e nderuar duhet me votu, jo veç një, po gjithë. Për çfarë arsye? Arsyeja është se na jemi të këtuit pa marrë parasysh ku rrnon, edhe amerikani, edhe holandezi, edhe gjermani, edhe çdo kun botë ku ekziston që punojnë kanë drejt me votu për vend vetin. E, ku na t'i dhomin, nuk kem shka mi bon tash. Kujt po thua se po i dhemb? Po. Ke Po, dikë për me shembull, emër apo? Opozitës. Po. Opozitës. Po dhe opozita t'i shkon e mirë. Me siguri e kish mi votu. Po dhe ky në qoftë se gabon, ke me denu. E tash ti votën e kemi të drejtë, të patjetërsueshme. Me 7 Edhe nuk- qershor do t'jesh këtu? Me folë realitetin vare tash që she kom punën, po dhe nëse s'jam, ku me votu se kom drejt, pagujmë tatime, pagujmë gjitha. Mirë. Pagujmë gjitha. Me qenë se ju jeni shumica këtu. Po? Edhe për atë arsye, mërgata e ka drejtën, tash mos stillohen për shembull, secili ka drejt ta jep mendimin e vet. Mirë, zotri, faleminderit shumë. Unë.